Në ambientet e Këshillit Bashkiak, para ditën e sotme u zhvillua forumi publik i Qendrës së Zhvillimit të Shoqërisë Civile me qëllim firmosjen e kontratës sociale nga kryetaria e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako. Kjo qendër, pjesë e rjetit përballje ofertave politike, parashtroi 6 çështje prioritare duke kërkuar mbështetjen e autoritetit vendor. Konkretisht, çështjet e rinisë, bibliotekës së qytetit, transportit publik, hapësirave të gjelbërta, kanalizimeve, infrastrukturës, si dhe çështjet e personave me aftësi ndryshe. Kryebashkiakja Sako u shpreh se ky mandat një vjeçar nuk është i mjaftueshëm për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare këtyre problematikave, por një fillim i mirë për t'u konkretizuar në të ardhmen. Ne u ndoqëm përpara një fushate, e cila ishte anormalisht e shkurtër, si thuaç, pra ne flasim për një mandat një vjeçar. Sigurisht edhe pikat e vendosura në këtë kontrat nuk mund të realizohen brenda një viti, por mund të fillojnë pas një viti. Sa i takon raportit me qytetarët, ne kemi një prioritet të tillë dhe ne kemi në bashkëpunim kemi përditë takime me qytetarët. Pas ngritjes së Këshillit Rinor, strukturë që ka funksion këshillimor pranë titullarës së bashkisë, dy nisma të reja në lidhje me të rinjt pritet të konkretizohen në vijimsi.